Por më shumë do t'i themi tani me gazetarin tonë në Shkup, Ferikan Iliazi. Përshëndetje Ferikan. Përshëndetje. Mirë, ti ke arritur të marrësh një përgjigje nga Ministria e Jashtme e Maqedonisë së Veriut për moslejimin e avionit të Ministrisë së Jashtme rus për të kaluar në territorin e Maqedonisë. Ka pasur një kërkesë të posaçme nga Ministria e Jashtme e Rusisë dhe çfarë ka ndodhur? Në fakt, përgjigja ishte ashtu edhe si shpritej, për shkak se tashmë e dini që ka një kohë të gjatë prej kur Maqedonia e Veriut e ka mbyllur hapësirën ajrore për gjithë transportuesi që vinë nga Rusia ose janë me origjinë ruse, dhe për këtë shkak edhe as ky avion diplomatik nuk ka patur, nuk është përjashtuar pra nga ky vendim, dhe për këtë shkak Ministria e Jashtme e Maqedonisë së Veriut në mënyrë të shkurtë dhe të thjeshtë ka shpjeguar se pavarësisht se bëhet fjalë pra për një diplomat të lartë, një zyrtar të lartë, kjo vlen për të gjithë avionët pra që janë me origjinë ruse, dhe në këtë rast nuk bëri përjashtim pra asë ndalesa për këtë avion. Dhe Maqedonia e Veriut, si shtatë dhe ju, nuk është vendi vetëm që ka vendosur një ndalesë të tillë, dhe i është bashkan gjitur sankcioneve të shumta që janë vendosur ndaj Rusisë për shkak të luftës në Ukrainë. Dhe shteti jon, përveç pra kësaj ndalese për të mos fluturuar avion me origjinë ruse, ka edhe një sër sanksione shtetësore ose kufizime të tjera në të cilat i është bashkuar Bashkimit Evropian. Pra, hapësira ajrore, dini se edhe ajo i dënon veprimet. Po, hapësira ajrore e Maqedonisë ka qenë mbyllur prej kohësh për udhëtimet nga Rusia apo drejt Rusisë. Por a ka pasur një kërkesë të veçantë për t'u lejuar ministri avioni ministrit të jashtëm rus, apo thjesht në kuadër të gjithë bllokimit është penalizuar edhe Lavrov? Pavarësisht se kemi pyetur, nuk është se kemi marrë një përgjigje konkrete nga Ministria e Jashtme, përveç këtij fakti që është thjesht pjesë e gjithë atyre ndalesave, ose se nuk ka patur një lejim të veçantë, vetëm sepse bëhet fjalë për zyrtar kaq të lartë. Pra, nëse është vendimi për të gjithë avionët me origjinë ruse, atëherë vlen edhe për zyrtarët rusë, pavarësisht se kush janë ato, dhe për këtë shkak edhe nuk ka patur shpjegim të mëtejmë, përveç asaj që Maqedonia e Veriut e respekton një vendim të marrë që prej disa kohësh tashmë. Mirë, Ferikan, pra, që nuk është personale. E kuptoj. Çfarë po ndodh me çmimet në Maqedoni? Është paralajmëruar prej ditës se do kishte një tjetër rritje të tyre. Po fatkeqësisht, për shkak se ndaluan së qeni në fuqi disa masa që i kishte marrë qeveria për të zbutur atë goditje në rritjen e çmimeve, që ishte ndikuar sigurisht nga jashtë, mirë po edhe në vend duke që ka një krizë të thellë ekonomike, dhe tani që nuk ka kufizim të marzhit tregtar, apo nuk ka heqje të TVSH-s për disa produkte bazë, heqje të ose ulje të akcizës për karburante, duke që edhe çmimet kanë filluar të marrin një hov, bëhet fjalë për disa ditë prej kur janë hequr këto kufizime. Vizime, mirë po vrejet dalimi në për, sidomos në produktet bazike, si që është vaj, qumshti, sheqeri, mieli, që kanë filluar me rreth 40 cent rritje ose edhe më lartë, varësisht se çfarë produkti ose të çfarë sasie merrni, dhe kjo nëse e merr në shumë totale, pra i ndikon shumë buxhetit familjar, për shkak se ato harxhime të planifikuara mujore që i kanë nuk janë më të njëjtat, dhe po ashtu ka rritje edhe të çmimit të karburantit, dhe ka paralajmërime për rritje drastike edhe të çmimit të energjisë elektrike, gjë që do ta rëndoj sigurisht po ashtu buxhetin familjar. Pra ka rritje thuajse në të gjitha sferat e jetës, dhe deri në këtë moment nuk është se kemi ndonjë plan të qeverisë si ta zbus goditje ndaj qytetarve. Arsyetimi sepse nuk ishin vazhduar këto masa ishte se do t'i ndihmohet edhe ekonomisë, që ka qenë po ashtu, pra bizneset kanë qenë të goditura nga ky kufizimi i fitimit tregtar nga i cili ata mbijetojnë. Mirë po tani do shohim nëse do të ketë edhe ndonjë ndihmë për qytetarët, të cilët janë po ashtu të goditur nga kjo ndalesë, ose që nuk vazhdoi pra masa. Ndo një reagim nga sindikata, nga shoqata, nga opozita për këtë situatë, para lajmërime, ndoshta për protesta, reagime?
Më zëshme ka qenë opozita Macedonase, por edhe ajo shqiptare në parlament, që ka kërkuar që të ulet të vëshëja, të ulet edhe akciza për karburantet, mirë po deri në këtë moment tash nuk ka patur ndonjë veprim ose përgjigje konkrete nga qeveria, dhe gjithsesi ka një paralajmërim për protestë që do ta bëj opozita Macedonase për shumë çka, pra përfshirë edhe për rritjen e çmimeve që do të jetë me datën 18 të këtij muaji për të kundërshtuar politikat ose qeverisjen e garniturës aktuale qeverisëse, dhe për këtë çak edhe vazhdimisht po lobojnë që të ketë sa më shumë për krahas, pra qytetarë të thjeshtë të cilët do dalin dhe t'i thonë jo ndoshta gjërave të cilat ata mendojnë që janë, nuk janë në interesin e tyre. Faleminderit Ferikan.